Këto automjete kanë parkuar në mënyrë të parregullt. Një situatë e tillë ndodh thuajse në të gjitha lagjet e qytetit të Lezhës, ku zaptimi i trotuareve, ndalimi në vende të papërshtatshme dhe pengimi i lëvizjes së qytetarëve janë kthyer në një shqetësim për banorët e këtij qyteti. Penalizimi nga ana e policisë bashkiake ka vijuar, por mungon sensibilizimi drejtuesëve të automjeteve. Aplikimi i gjobave për të gjithë kundravajtësit nuk mjafton eliminimin e këtij kaosi. Leonard Pali, përfaqësues i policisë bashkiake të Lezhës, deklaron se nuk do të tolerohen situata të tilla e për këtë kërkon ndërgjegjësimin e qytetarëve, ndërsa shton se do të bashkëpunojnë edhe me policinë rrugore për t'i dhënë fund këtij problemi qytetar. Çdo ditë policia bashkiake ka ndërhyrë për stabilizimin e parkimeve të hapësira publike që zënë nga automjetet. Me këtë rast u bën thirrje gjithë drejtuesit automjete të jenë më të kujdesshëm me parkimin e automjeteve, do të ketë masën dëshkimore me gjoba dhe të ketë një bashkëpunim me policinë e rrugore dhe policinë e rendit. Ne jemi çdo ditë në shërbim të qytetarëve për t'ju siguruar atyre lëvizjen e lirë dhe pa probleme në të gjitha lagjet e qytetit. Parkimi i mjeteve në trotuar nuk është diçka e re në lagjet e qytetit të Lezhës. Banorët e kanë ngritur si shqetësim, por që kërkon veprime të përbashkëta të dy policive, asaj bashkiake dhe rrugore. Bllokimi i trotuarëve detyron qytetarët të ecin në rrugë duke qenë për herë pjesë e rrezikut për aksidente të mundshme.